Miqtë e mi, sot Ministria e Kulturës ka ndarë çmimin kombëtar letrar për vepër jetësore, të cilin e ka fituar shkrimtari Eqrem Basha, por edhe çmime të tjera vjetore për letërsi. Neve sot kemi nderin dhe kënaqësinë që në mesin e tonë kemi dy fituesit e çmimeve vjetore. Kemi zotrin, në fakt kemi zonjën Fatmire Duraku, e cila është fituese çmimit vjetor për fëmijë dhe të ri Veb Bikika, dhe zotrin Gzem Aliu, i cili është fituese çmimit vjetor për kritik dhe se Ibrahim Rugova. Ja, ndodhe dhe kjo nga djerë, edhe kur flasim për letërsi, nga tromi. Faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit shumë për të. Atëher, zotri Gzim, po fillaj me zonjën Fatmire, ndoshta po të... Pa tjetër. Po të lëmë pak në një pozitë palakmueshme, por e di që jeni gentleman ju. Zonja Fatmire, fillimisht më thuaj, si e pritët këtë çmim, si u ndat sot, ishte po besoj një ditë e veçantë për ju? Po, është kënaqësi kur ti merr një mirënjohje për krimtarin tënde. Në veçanti, është një kënaqësi shumë e madhe kur ti merr mirënjohje për kontributin tënd që i ke dhënë letërsinë për fëmijë, sidomos për fëmijë. Që une e qëmaj si gjandrin më të mirë në krimtarin letrare. A të shumurime dhe po gëzojme dhe unë për ju që ju jenë ndartë knaqër me të. Po ju, zotri Gzim, si e pritët, në fakt nuk është kjo edhe çmimi i parë që po merrni nga Ministria Kulturës? Po, është, në fakt është çmimi i dytë. Në vitin 2009 ka marrë çmimin për romanin më të mirë, dhe gjindët të. Po. Romanin në klubin e të shëmtuarve, dhe është bërsuar për prozën më të mirë të vitit. Tash, jam vlerësuar edhe me çmimin për studimin më të mirë, dhe ndihem dyfish i kënaqur, sepse edhe shkrimi i letërsisë edhe shkrimi për letërsinë janë vlerësuar, dhe kështu që ndihem dyfish i kënaqur për këtë çmim që është ndarë. Zonja Fatmire, ju jeni shkrimtare dhe keni një varg libra që keni shkruar në prozë dhe në poezi. Dhe t'ju pyes se cilën nga këto të dyja e doni më shumë, është sikur të pyes cilin nga fëmijët e doni më shumë, por që unë do doja të më thoni se cilin nga këto libra, që në fakt neve librin fitues sot nuk e kemi për fatë kesh, por kemi disa prej titujve që juve keni sill, e doni më shumë, e keni më për vete? Unë e thashtë edhe më herët që unë këm fillu të shkruaj për të rritur, s'pari, du më thënë këm fillu me roman, pas taj këm kalun poezi, në ardhjën e desë njët këm fillu të shkruaj për fëmi, kryesisht tregime për fëmi. Edhe me thënë drejtën, viteve të fundit janë 6 libra për fëmi, cilat unë i kam shumë për zemër. Sepse aty personajë kryesor është Dea. Do thënë edhe libri fitus i vitit kalum, do me që është Dea dhe kriqi vetëmuar. Do me është një tregim i gjatë, ku personajë kryesor është i krisht ajo. Do në tregimet që ajo i kërkën aty për aty që unë t'i sajoj për te. Dhe kjo është vërtet e bukur, me që gjitha këto juve i vendosni në letër dhe s'il një tregime vërtet të bukura për fëmi. Po, unë e kam personajin e gjallë, ajo që kërkon dashtet i zdashtet, kryo është diqka, ajo donë. Edhe me imaginatën e saj, të bëjshme, ku ma rri që të bëj të gjithë këta libra për fëmi. Zotri Gzim, ju e thashe dhe më parë që jeni fituesi dhe një tjetër shmimi për roman, për prozë, por edhe ti studimi letrar që juve keni nëzirë, e për cilën edhe keni marë shmim. Unë e di që kësë studim nuk është i vetëmi, në fakt e mbaj mend që nga koha studimeve juve keni qenë një studiues vazhdimisht që keni sjell tituj, shkrime të ndryshme, rreth studimeve të ndryshme të letërsisë, madje kishte diçka edhe për postmodernizmin, nëse nuk haroj, që ishte diçka e re për mua në kohën e studimeve. Grup ligjerat, një cikë ligjeratësh, ua kam mbajtur. Më intereson të di cilën nga këto dyja e doni më shumë, të shkruani romane apo të bëni studime për letërsinë, për figura të ndryshme të letërsisë, siç ishin veprat e Kadares, cilat i ke studiuar. Të njëjtën pyetje në një intervistë në Vjenë në vitin 2012, kur isha shkrimtar në rezidencë, ma patën bërë, si arrin ti gërshetësh të dyja, dhe shkrimin e letërsisë dhe shkrimin për letërsisë, dhe cilat pëlqen dhe cila është me le. Unë në rrallë parë vetën e konsideraj shkrimtar, dhe ndihem e mirë, shkrimtar i prozës, i romanit dhe i tregimeve. Pas taj studius, dhe në fillimisht vjen shkrimi kreativ, pas taj edhe shkrimi studimor. I pari ka të bëjma shumë me pasionin, me emocionin, por edhe me një farforme, nëse mund të themi me administrimin kreativ të asaj që shkruan, i dyti ka të bëj me mendimin shkencor, me objektivitetin, me fjalit më të ftohta, me ndërlidhen e tyre logjike të argumentimit, tezave që ngritët dhe të përfundimeve që arriten. Kam thënë edhe me herë dhe për sëris, për mua letërsia është edhe pasion,
edhe profesion. Shumë e bukur kjo. Cilën nga titujt e shumë që ke nxjerrur deri më tani në klubin e të shumtuarve, veç është shpërblyer dhe është dëshmuar si libër në vete, por që edhe shkrimet e studimet eseistike kanë rëndësinë vet. Cilën nga librat që ke do ta veçoje, do ta e ke disi më për vete, ta zënë zonja Fatmire, i pat librat që i kushton dejas. Ju e tha që romanin Klubin e Shëmtuar është vlerësuar shumë, është shkruar shumë për të madje edhe sa vite pas botimit ti botuar në recensione, të kam për qefat roman, sepse është edhe romani imi parë. E mirë për këtu në këtë ras dhe ta kësha vequar romanin Katedralja pa krye që i kam botuar 2 vite me parë, i cili pashtu është vlerësuar nga kritika, nuk kam orë ndërnishmim, por është vlerësuar nga kritika mjaft lartë. Këtu në këtë emision dhe ta kësha vequar romanin Katedralja pa krye. E që për fatë oke që ka marur ta ledzoj, për që nuk e ka vlecuar. Ndo shta gaso do të vendosë ti ta ledzoj. Mirë, zonja Fatmire, neve po e përmendim vazhdimisht Dejan. Deja, Deja. Ma dje, në njërën nga këto libra, punimi Dejas, punimi pari Dejas edhe është në kopërtinën e librit. Deja në fakt edhe shkruan. Deja është vajza juaj. Kjo është Deja. Ja, ajo është Deja? Po, këto është Deja kur ka qenë 2 vjetën, në kohën kur Deja ka bë punimin e parë, cilin une e kam dizajnu në librin ti me poezi, dhe me Gjaku i Trëndafilit, edhe ka dalë shkëllqyëshëm. Deja edhe po shkruan, tani? Po, Deja shkruan, kryesisht ajo shkruan të regjime për fmi. Me të ndrejtën ajo ka një buat krejt ma ndryshe se që shkrujun, edhe se që shkrujnë shkrimtarë tjerë për fmi. Ajo ka ambientin kryesisht klasës, dë botës, duan me fmi, lojen me fmi, librin e pare ka të 36 shkronjat e alfabetit gjuhës Shqipe, se cila ka një tregim. Ma se cila shkronjë nga një tregim. Edhe se cili tregim e ka botën e vetë, i cili është aqë bukur i sa jun, sa kur ta lexosh mahnitesh me të. Do të që ju jeni e knaqër me punën e saj? Po, unë jam shumë e knaqër me punën e saj, ajo tash ka dhe një libër tjetër në përduar, cilin pre që shprejti ta ketë në letër. Në regull. Zotri Gzim, marët shmim bas shmimi, kritik në bas kritike pozitive, që përbesoj që janë një shtytosi madhi juaj, që vazhdojnë të shkruani, të sjellni romane, pse jo dhe studime letrare. Po, është e vërtit dhe të unë punoj vazhdimisht dhe sistematikisht, si që kanë thënë roma këtë vjetër, për shdo dit nga një resht, sepse kjo profesion edhe kjo pasion dëshiron vazhdimisht punë sistematike dhe metodike, edhe shkrimi i letërsisë artistike, po edhe shkrimi për letërsin. Qmimet janë vlerësim publik i krimtaris, dhe në Kosovë ku kultura në shumë aspekte ende lëngon nga mungesat, është nëzitje e mirë për punë më të tjeshme. Që do të thotë që neve veç mund presim diqka për juve. Pa tjetër. Në regull. Zonja Fatmire, një qështje tjetër që duat diskutoj me juve është edhe shtëpia botuse cilën juve keni. Fat, po vazhdoni të botani edhe më tutje libra si përshkon puna? Shtëpia botuse Fat është që nga viti 2008. Në kuadrë sa e unë kryesisht këmë botu disa autor cilët ka një e mund të konsideru shumë. Pastaj, deri më tanë kemi nxjerë një numër s'pëdu me i cekë autorët, cilët janë, një numër të konsideru shumë botimeve, cilët janë pritë shumë mirë, nëse nuk botojmë gjithë shka, botojmë vetëm cilësi, edhe kryesisht punët e cilë mirë, nuk janë edhe dopt, duke falderu Ministrisë Kulturës, e cila dhe na i vlenë gjithëherë titujt e veprave, po dhe Komuna e Prishtinës e cila në ndimën me botimin e veprave të autorëve të ndryshëm. E qarë, këtë vetë qëfar do të mund presim nga Fat? Këtë vetë, kisha me thanë, kemi dhe i libur tash po e cek me emë, kemi diçka nga Shaib Grabovci, nga doktor Rustem Berisha, kemi diçka nga Nejat Halimi, nga unë ka diçka, edhe nga Deja kemi diçka. Në regull. Mirë, me që neve po e përmendim vazhdimisht Dejan, Dejan, neve kemi knacin që Dejan e kemi në studio. Dejan, du të vishte e kunë zamër?
Dua që ju gjithë të njeni me Dejan muzën e zonjës Fatmire, dhe ta quaja kështu, një vajzë vërtet e talentuar, edhe bukuroshe. Dejan, më thuaj, qka të pëlqen më shkru mas shumë ti? Tregime. Tregime. Cili është tregimi më i dashur për ty? Takimi me palaqët. E bukur kja. Është kjo Dejan, një shkrimtare e re, një muzë për nënën e saj, por edhe një shkrimtare që ju ofron tregime vërtet bukura fëmijëve. Unë do doja që ta mbyllja me Dejan, por që zotri Gzimun e di që ju keni edhe dy djemtë, të cilët për fatu keq nuk i kemi këtu në studio. Janë shkollë. E janë në shkollë. Tani, më intereson të di sa janë inspirues për ty, vetë fëmijët, vetë familja. Shkruaj letërsi për të rritur. E di. Dhe që kësaj letërsia për të rritur edhe studimi, po e them, thojza është më i rëndë, normalisht. Por dashuria që të ofrojnë fëmijët, normalisht që kërjen komoditet kërjus për shkrimtarë. Këtë po e kërkoja. Ju faleminderit shumë për kohën që keni gjetur sot të jeni me ne, po ju uroj që të dyve për çmime, pse jo në një të ardhme të merrni edhe çmimin për vepër jetësore, që është një çmim vërtet i rëndësishëm. Faleminderit.